Përshëndetje, të nderuar miq, edhe pak minuta na ndajnë nga momenti më i bukur i dasmës së Gjestit edhe Eglit. Gjesti dhe Egli sonte po martohen. Martesë fiktive, martesë serioze, rëndësi ka që po ndodhen mes tyre një martesë. Unë besoj dhe e di që të gjithë ju jeni kurios të kuptoni se kush janë njerëzit special të ftuar në dasëm të Gjestit edhe të Eglit. Dhe njerëzit special të ftuar në dasëm të Gjestit dhe të Eglit janë Loredana, është Neda dhe Arbri. Ndër to dyshojmë që do t'jetë edhe Ledion Liço, por me sa di unë, Ledion Liço do t'jetë nesër mbrëma në darkën e pregatitur në shtëpinë e Big Brotherit, pasi që studioja e Big Brother do t'jetë e mbi populluar me fansat e banorëve, që në fan clubi do të jetë Heidi nesër mbrëma në ora 21. Do të thënë, sonte Neda dhe Arbri janë në shtëpinë e Big Brotherit së bashku me Loredana Bratin, që do të kalojnë momente shumë të bukura dhe dashuri dhe ambient fantastik.